Gjykata e apelit e ka mbyllur shqyrtimin gjyqësor ndaj deputetit Ervin Saljani, do të vendoset në datë 26 shtator, po flet për mediat në këto momente. Nga kryerja e dënimit tani vjen e mbron. Pra ka një marrëdhënie më shumë se sa profesionale me të. Avokati vet, i cili nxjerr një term të padëgjuar. Ktu ka tre personazhe. Është gazetari Edmir Oldashi, është një personazh i njohur Albert Veliu dhe një tjetër Alfred Alizoti. Avokati Palës nxjerr një term siç e thrasin këta, nxjerr termin babala. Sepse këta e kanë babalizuar Shqipërinë duke mbushur në çdo institucion me persone me rekorda kriminale dhe këtu i flet siç e ka shokaj. I flet në emrin e vet me pseudonim. Nuk flet me emër. Çështja është e thjeshtë. Denoncimi publik i bër në maj nga ana ime në emër të Partisë Demokratike. Në orën 11 ka bërë të mundur që po të njëjtën ditë, në po të njëjtën datë, në darkë, të shkoj direkt e në burgë në Romë, Geron apo Agron Gjafaj, i dënuar për trafik lëndësh narkotike. Nuk ka dalë të përgënjeshtroj në moment, nuk ka dalë të përgënjeshtroj me zërin e vetë, që ky nuk është zërim. Dhe me qenë se jemi të ky moment dhe të gjuat sa në zysore, prokurori që vjenë për të mbrojtur për shkak të viktimës akuzuese thot video regjistrim. Pra nuk kujdeset as të kuptoj që këtu nuk kemi të bëj fare me video. Këtu është një audio regjistrim i bërë nga gazetari me personazhe të njohur që është Geron Xhafaj dhe Albert Veliu. Pra këtu nuk kemi të bëjmë me një video, siç duan ta shesin. Këtu nuk kemi të bëjmë me njohje timen. Unë nuk kam asnjë qëllim dhe nuk kam pasur asnjë qëllim përveç interesit publik, sepse nuk kam njohje të mëparshme me Geron apo Agron Xhafajin. Unë nuk kam asnjë njohje as të mëparshme, as të mëpasshme me Albert Veliun, që këta e kanë shokë dhe thrasin papala. Unë nuk kam asnjë njohje as të mëparshme, as të atë momentshme dhe as të mëpasshme me Alfred Alizotin, në të cilën ka dëshmi. Dhe përgjime zyrtare të prokurorisë se si paguhet nga famozi Art Veliu, se si paguhet nga ish drejtori policisë fjerë Albert Nushi, i cili për rasi doli dhe të vrasja në Elbasanë, mbani mend, me shpërdorim detyre, dhe nga një famoz tjetër që tani doli prapë që vithe parate e Uleksit që quhet Andon Marko, në atë kohë zëvendës drejtor. Pra të gjitha personazhet të përfshirë për të montuar politikisht një çështje për të goditur politikisht mua si përfaqësues i opozitës, u demontuan. Regjistrimi thotë që po ju xhir dokumentet sepse në sa ekziston shteti, në mira vite prokuroria ka detyrë të dhe barrën për të provuar fajsinë atij që akuzon. E pat prokurorin sot në seancë gjyqësore të kishte ndonjë provë. Përveç se kishte ardhur aty për muhabet, i kishin dhënë çop letër, tha, po dakord jemi, tha, një paragraf është ai tek një paragraf është te gjykata shkallës parë, është video, dinte video, nuk kishte lexuar as kaq. Tani mua më akuzojnë që më ka sjell përgjimin sipas tyre të rrem Albert Veliu me Fredi Alizotin në janar të vitit 2018. Tani, këto janë qelizat, falni ta lëshoj pak, të rrofsh. Këto janë qelizat telefonike të Albert Veliu, njohur si Babalja, shoku këtyre, dhe qelizat telefonike të Alfred Alizotit. Një janar që këta thonë, njërin fakt, Alfred Alizotit, thotë që ja kemi dhënë Ervin Saljanit, të dy si pas qelizave telefonike që është provë shkencore pak kundështushme, janë që të dy në Vlorë, apo në Fier, jo në Tiranë, ndërkohë që unë jam në Tiranë. Nga ana tjetër, kemi përballjen e disa dëshmive. Është dëshmia ime që çpun kam unë me një denoncim që më vjen që të bëj ku i unë këtu njërë. Pra si mund të bëj unë një kallëzim, pa bërë kallëzim dhe ndërkohë si mund të jetë kallëzim i rrem dhe ti them që ta bëjnë të rrem kur unë nuk njoh asnjë prej personave. Tani dëshmia e gazetarit dhe dëshmia Albert Veliut thotë që në datë 24 tetor ata kanë bërë regjistrimin me Geron Xhafën. Shikoni pak se si verifikohet nga qelizat telefonike të tre personazheve. Në orën 12:48 deri në orën 13:45, dëshmia e gazetarit që ka integritet
dhe e një personit tjetër që është Albert Veliu, që është i panjohur më parë për ne. Dhe ndërkohë është dëshmia tjetër e një Alfred Alizoti që ka dalë që merr para nga policia e shtetit. Të tre personat në këtë rast, Albert Veliu, Jedmir Oldashi, Geron Xhafaj, ndodhen në të njëjtën antenë telefonike që përkon, për ta kuptuar në mënyrë vizuale, të tre përkojnë që t'jenë tek lokali i Geron Xhafës. Tani, kaq të mençëm të jenë këta sa e kanë bërë këtë gjë, e kanë takuar Geronin, kanë qëndruar të njëjtën datë, kanë gjetur një qeshme zë të ngjashëm, pra kaq infrastrukturë të rëndësishme paska pas për të marrë me këtë personazh. Pra është e qartë që regjistrimi është i saktë. Pretendimi tjetër që kanë palët në këtë rast, viktima akuzuese, që i është dëmtuar reputacioni, se këtë thanë sot, pra që unë jam sot në gjyqë se i kam dëmtuar reputacioni një trafikanti droge dhe se kam larguar vllajën e tij si ministër të brendshëm, se këtë tha sot, përfaqësuesi i tij dhe prokuroria. Po unë këtë punë kam për ditë, në çdo sekond, sot, nesër, pas nesër, 100 mijë herë të vinë dhe të provojnë gjyqe, unë do të jem në funksion të interesit publik duke dëmtuar rrëzimin e qeverisë. Kishin zbuluar ta një qëllim të rëndësishëm shumë. Qëllimi që kisha unë ishte rrëzimi qeverisë. Po këtë qëllim e kam për ditë, do ta bëj prapë. Në çdo sekond, qëllimi si funksionar i Partisë Demokratike dhe si deputet i Partisë Demokratike është të rrëzoj qeverinë. Pra nëse flasim për prova, për fakte, jemi me këto që po ju them prova shkencore dhe nga ana tjetër me prokurorin dhe me avokatin që kur vjen këtu e quan strukturë të nivelit lartë prokurorin e krimeve të rënda, kur vjen këshill të mandateve dhe ka kundër se mbron atë tjetërin e quan Gestapo. Pra këta janë kalbësira morale të cilët për para shesin gjithçka, të cilët për interes politik bëjnë gjithçka. Diskutimi tjetër që u hap këtu, që ka qenë i panjohur për publikun, ishte pretendimi, dhe edhe dua ta ndaj me ju se pa diskutim që sot ka rëndësi të veçantë, pretendimi që ngriti sot për herë të parë avokati i trafikantit drogës dhe i vllajit vet që do të verë nën kontroll drejtsinë dhe që e përdor drejtsinë për qëllime politike, se dhe prokuroria e krimeve të rënda e paska pasur në monitorim Geron Xhafaj nëpërmjet tij Albert Veliut. Pra këtu tani më, jo vetëm unë, jo vetëm Partia Demokratike me gjithë institucionet e saj, por edhe një institucion tjetër, si Prokuroria e Krimeve të Rënda e paska pasur në monitorim. E tha ai vetë, po jo vetëm kjo, por edhe Shërbimi Informativ Shtetror e paska pasur në monitorim për trafik ndërkombëtar droge. Dhe si pas këtyre, të gjithë institucionet bëjnë komplot kundër tyre, përfshi dhe opozita, dhe vetëm këta janë në regullë. Ndërkohë që e vërteta është një. Me çfarë prova? Pra të nxjerrë një provë të dokumentuar që un kam një kontakt para prak me ta. Që un ka paguar 200.000 euro siç pretendon zotria. Sepse nëse kemi sistem gjyqësor që nuk kap dot një deputet të opozitës i cili bën denoncim dhe del përdit mbron interesin publik dhe këta nuk pas kanë mundësi të më kapin mua kur jap 200.000 euro, për çfarë drejtësie është kjo pastaj? Ose janë pa aftë, ose siç duket, deri në këtë fazë, institucionet e drejtësisë janë përdorur për gjueti, për të mbyllur gojën, nuk e di se kujt, se mua nuk më mbyllin dot. Pra kjo ishte në mënyrë të përmbledhur seanca gjyqësore e sotme, nuk kishte asnjë qëndrim. Pastaj falsifikimi tjetër që është bërë është që për ta quajtur këtë proces që nuk ka kallëzim. Dhe ju e keni ndjekur se si SPAK në rast të ngjashëm, thotë që kur nuk ka kallëzim dhe nuk ka veprimtari aktive nga funksionari, nuk mund të hetohesh për kallëzim të rrem, kanë futur një vendim në gjykatën e shkallës së parë në mënyrë të falsifikuar dhe të fshehtë. Gjyqtari që e ka futë është Artan Gjermeni, person i kallëzuar prej nesh, person që del në përgjimet e prokurorisë të Torinos, si shërbëtor i Enver Dondollakut dhe Aldo Bares në bandën e Lushnjës. Individ që dha dorëqen nga vettingu për shkak të mos përballjes me këto akuza. Siç e dëgjuat, seanca tjetër për vendimin do të jetë në datën 26
në orën 1 ditën e enjte, do të kemi mundësi të komunikojmë prapë për të nxjerrë të gjithë elementët e kësaj dosje dhe çështje. Unë po e them edhe një herë përpara jush, nëse ka të nxjerrin vetëm një dokument që unë kam një lloj njoje me ta, që unë kam një qëllim të caktuar për të manipuluar këtë ngjarje dhe nuk dalim në publik, jo të marr dënim. Po. Një dënim i fortë. Unë nuk kam frikë nga asgjë përveç Zotit pa diskutim. Po frikën nuk e njoh, edhe po e them prapë që nuk e njoh. Së dyti, un jam për interes të publikut duke bërë një denoncim, jo për interesat mia private. Dhe së treti, përdorimi politik, siç ju e shihni. Keni parë në një politikan tjetër që edhe deputet jetë në gjykatat zakonshme? Po ma thoni një, nëse do t'ishte... E pra, po nuk e ditë keni mirë. Nëse do t'ishte prokurori e krimeve të rënda, po duhet isha në prokurori të krimeve të rënda dhe prokurori e krimeve të rënda sot është pak, pra nuk jam spak, apo e shifni. Pra, ha, kishte mbaru, po tani, shiko, tani që të flasim për publikun se meqense ja po ja u them këtu, meqense jam këtu dhe nuk mund t'ju let t'ju them. U mora plotësisht pra. Prokuroria, prokurorin në këtë rast mban qëndrimin e prokurorit të mbarshëm apo. Ju e dinë që prokuroria ka pas dy qëndrime. Prokuroria kërkon 6 muaj dhe 1 vit dhe ndërkohë do ndjekit të njëjtën logjik. E pati ju prokurorin që tha ka video përgjim? Dini ju të ketë video përgjim? E pati ju që prokurori tha që është regjistruar në tetor, e tha aty që regjistrimi është bërë në tetor, tha, ndërkohë që dëshmitari vetë kryesor thotë është në janar. E pati ju prokurorin që thotë që e kemi datën fiks të regjistrimit, ndërkohë që vetë avokati i palës akuzuese thotë që nuk kemi një datë. Si nuk u mora me prokurorin? Po pyetja është kjo, se po ikni prapë nga pyetja. Pse mbetet në gjykatat dhe në prokurorit të nivelit zakonshëm? Sepse i ka pasur kontroll që në fillim. Prokuroria e krimeve të rënda sot përkon me strukturën e posaçme antikorrupsion. Keni parë ndonjë deputet tjetër ju tjetër, po ja u them prapë në gjykatat juridiksionit të përgjithshëm? Dhe kjo çështje është e thjeshtë. Pra kërkohet që t'i mbyllet goja funksionarëve të opozitës për shkak denoncimit. Cili është krimi që kam bërë unë? Kam denoncuar një trafikant droge i cili ditën që e denoncova shkoi edhe hyri në burg me këmbë të veta. E futi vllai vet për karrierë. E dëgjuat sot se tha i ke dëmtuar karrierën se ka ikë si ministër. Po çfarë do thotë kjo? Do të thënë ju kundini në butecin e autoregjistrimit. Pse nuk shkoni sërish në punën e posaçme në SPAK dhe të depozitoni një kallëzim mbi pretendimet të atëhershme të vëra publike në konferencat tuaja të shtyrë? Ju e dini që ka një akt ekspertimi edhe që është edhe publike, po që është edhe pjesë e dosjes në gjykim, i cili thotë që zëri që është bërë publik, që është i agron-geron Gjafës, është i ngjashëm me zërin që është quar për master në Angli. Kështu që këtu është mbyllur diskutimi, se thotë edhe tjetrën që ti jemi plot, thotë që edhe zëri është i ngjashëm me zërin e Alfred Alizotit. Po ne nuk e dimë në këtë rast nëse ky zotria që ka dërguar mostrën, se mostra e zërit që është dërguar nga Visha si përfaqësuesi i viktimës akuzuese, mund të jetë i njëjti person, pra mund të ketë çuar dy zëra të Geron Xhafet. Pra kjo nuk është përjashtuese, e konfirmon se nëse se ja do t'ju them tani. Se denoncimet që koni hetime në SPAK. Sepse bashku me pretendimet që unë sot në gjykatë. Sepse së pari po merremi me këtë proces gjyqësor. Së dyti ne do të depozitojmë në SPAK jo vetëm këtë kallëzim për këtë çështje, do depozitojmë për gjyqtarin e kësaj çështje, do depozitojmë për Fatmir Xhafën, i cili është subjekti i ligjit antimafia, për shkak se vllai i vet është i dënuar për trafik droge dhe nuk po hetohet pasuria e tij. Pra këtu kemi të bëjmë me dy standardene. Fatmir Xhafa, peta, e eqim këtë proces. Ka një vendim të formës prerë të gjykatës në Itali, që e dënon për trafik droga. Çfarë e pengon sot strukturën e posaçme antikorrupsion të jetoj Fatmir Xhafan për shkak të ligjit antimafia? Çfarë e pengon sot apo e pengojnë kullat e ndërtuara në mes Tiranës me njerëz të afërt familjar ti? Apo e pengon futja në aksioner kryesor në një prej bankave kryesore të nivelit 2 në këtë vend? Ne do t'i bëjmë denoncimet një pas një për të gjitha çështjet, por sot u fokusova vetëm tek elementet që kanë të bëjnë me gjyqin. Nëse ju thoni kalon ju, nuk e kam me ju, po e kam retorike. Nëse dikush thotë që po kalon në rrugë dhe
të dënojnë bujrum. Po unë po them këtë, këtu do jemi, është e gjatë dhe do të merrem, do t'i demontojnë në çdo lloj forme. Seanca sotme do duhet ishte bërë në gjykatën e apelit shumë muaj më parë, por kemi pasur një sër seancash të dështuara, një pjesë e konsiderueshme e tyre për shkak të mungesës së avokatëve tuaj apo tuaj personale. A ka pasur një qëllimshmëri në zvarritjen e këtij procesi? Nuk ka munguar në asnjë rast të vetën. Pra, për të thënë atë që është, në asnjë rast kur kanë qenë përfaqësues avokatët e mi, unë kam qenë. Në rastet kur kanë qenë, kam pasur probleme. Dhe sot ju e patë që avokati Logu ishte me udhëtim në Suedi. Riktheva prapë avokatin e mbashëm për të mos u zgjatë çështja. Pra shtova numrin avokatëve për të mos pasur asnjë problem. Po pse duhet, pse thoni që e kam shtyr apo e shtyr për shkak të avokatëve të mi? Po kur mungonte Ardian Visha me pretekstin që ishte në varrim, pse këta kanë pasur arsyet e veta të dokumentuara. Siç kam pas në një rast unë që kam qenë në udhëtim, por nuk ka qenë arsye për shtyrje. Po kur ka munguar prokurori herën e kaluar që nuk ishte apo këto nuk i themi. Pra në këtë rast ka qenë, e kam thënë në të kaluarën, ky proces është mbajtur zvarr dhe nuk ka pasur drejtësi të shpejt, për shkak se kanë dashur ta mbajnë kështu rrotull sikur kanë ndonjë gjë ndonjë. Nuk kanë asgjë ndonjë. Procesi duhet ishte mbyllur shumë kohë përpara, edhe sot duhet kishte vendim. Gjyqtarë dhe prokurorë, kryesisht në shkallë së parë, keni hedhur akuza, madje thatë edhe në seancë gjyqësore, që shumica e tyre janë shkarkuar nga vettingu. Po në lidhje me vendimin që do të jap trupa gjykuese në 26 shtator, do ta respektoni këtë vendim? Shiko, unë nuk thash që disa prej tyre janë shkarkuar. Unë thash që të gjithë ata janë shkarkuar. Të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët që i kanë futur hundët në këtë çështje janë shkarkuar. Ky është fakt. Nga ana tjetër, se e dëgjoj shpesh të pyete, po nuk ka asnjë diskutim. Nuk ka diskutim. Pra vendimet e gjykatave komentohen sepse dhe ato i nështrohen kritikës publike si çdo institucion tjetër, por vendimet e gjykatave nuk janë në qeftë askujt për të zbatuar apo jo. Ato do të zbatohen dhe unë do të demontoj çështjen dhe pa diskutim edhe afera të tjera në çdo moment që do të kemi denoncime. Dhe çfarë vendimi prisni tash kur se gjykata ka tekstin? Unë pres atë që është botërisht e njohur, pa fajsi dhe të mbyllet një çështje e cila nuk ka si lidhje me asnjë element vepre penale. Pra cili është, cili është? Po çfarë t'ju them, mendoni jo që mund ndodhë aksident kur dalim që këtu. Pra kjo është, unë ditë ju them që nuk ka asnjë vepër penale, nuk kam kryer asnjë krim. A mendoj unë që këtu mund ndodhin çmendurira në këtë republikë? Ka ndodhur, po do demontohen, këtu do jemi. Faleminderit.